Ish konkurentes së njohur nuk i delinati pas largimit. Është loj, Alvisa duhet të përjashtohet. Arlida, ose njohur ndryshe Tola, është vajza e parë në emision e cila u eliminua nga djemt. Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. E ftuar së fundmi në një emision, ajo sqaroi deklaratën e saj se Alvisa është djallë dhe foli mbi ngjarjet të fundit që shokuan publikun. Unë nuk kam thënë për Alvisën se është një djallë, por për lojën që është bërë aty. Pjesa e fundit që po komentohet tani kaj shumë, unë mendoj se është lojë, nga të dy apo dhe nga Alvisa. Tani nuk dim çfarë do besojmë shpreh Tola për situatën e krijuar mes tyre, ndërsa përsa i përket konfliktit Hysen Alvisa, Tola ka dyshimet e saj. Hyseni vërtetonte çdo gjë me fakte kundrejt Alvisës, ndërkohë Alvisa pse nuk përgjigjej me argumenta të sakta për të nxjerrë dhe veten e saj të larë. Kërcënim deri tani unë nuk kam parë. Për pjesën e dhunës, unë e kryqëzoj Hysenin nëse e ka bërë. Unë pres nga Alvisa që të mos heshti, më nëse është e vërtet, të nxjerrë provat. Alvisa e dashur, nxjerr fakte dhe të gjithë ne do të mbështesim. E pyetur pse ka këtë mendim mbi Alvisën, Tola u shpreh. Ajo ka marrë bashkimin sepse ai është më i ndjekuri, e ka thënë vetë në program. Kjo, a nuk është lojë?